Zarfi I vjetër qëndronte I ngulur mes gishtërinjve të ftohtë të Arbenit, sikur kishte pritur vetëm këtë moment për t'u treguar. Drita e qirinjve e ndriçonte her pas here, duke nxjerrë në pa qoshet e tij të verdhëruara, skajet e grisura dhe njollat e kohës që dukeshin si shenja të një historie të rëndë. Çdo detaj I tij fliste, ishte I vjetër, kishte kaluar nëpër duar të shumta dhe kishte qëndruar gjatë I mbyllur. Për Ilirin, ky zarf nuk ishte thjesht letër. Ishte një derë e hapur drejt kujtimeve që ai kishte dëgjuar vetëm si përshpëritje kur ishte fëmijë. Luljeta, e cila përpiqej të merrte frym thellë për të mos humbur përsëri ndjenjat, nuk ja ndau syt zarfit. Lotët I rridhnin pa kontroll, duke I lagur faqeve dhe duke I zbehur edhe më shumë fytyrën. Ajo nuk ishte thjesht e tronditur, ajo e njihte atë zarf. Në një cep të mendjes së saj u ringjall një kujtim I largët, një natë vite më parë, kur kishte hyrë fshehurazi në zyrën e burrit të saj, Petritit. Aty, mes letrave e librave, kishte parë një zarf identik të fshehur në një sirtar. Kishte dashur ta hapte, por frika nga zemërimi I tij e kishte ndaluar. Dhe tani, pas kaq shumë vitesh, ai zarf ishte rikthyer, I mbajtur nga duart e ftohta të djalit të vdekur. Atë Marku, që përpiqej të ruante qetësinë, ngriti syt drejt turmës dhe përshpëriti, ky nuk është një zarf I zakonshëm. Ka vite që qarkullojnë fjalë për një borxh të fshehur, për një skandal që nuk u tha kur me zë të larë. Zëri I tij nuk ishte predikues si zakonisht, por I ngarkuar me frikë. Ai po e njihte gjithashtu atë formë, atë shenjë të vogël të ngjyrës në qoshe. Nuk ishte e para herë që ky zarf përmendej në rrëfimet e fshehta të fshatit. Turma filloi të murmuriste më fort. Fjalë si sekret, mallkim, borxh përziheshin mes njëra tjetrës. Gjithçka që deri atë çast dukej si një ngjarje e pamundur, tani merrte trajtën e një historie që kishte rënje të thella në të kaluarën. Sikur vdekja e Arbenit, ngritja e tij dhe zarfi ishin të gjitha pjesë e një zinxhiri që kishte filluar shumë kohë më parë. Luljeta u ul në gjunjë pranë arkivolit, duart I dridheshin, ndërsa lotët nuk pushonin. Petriti përshpëriti me zë të shuar. E dija që nuk do të mbaronte kurrë kjo histori. Ajo ndjente se letra brenda atij zarfi ishte më e rëndë se vetë trupi I djalit të saj. Ishte një dëshmi që do ta bënte të rikthehej çdo dhimbje që ajo kishte munduar ta varroste bashkë me burrin e saj. Iliri, duke parë nënën e tij të shkatëruar, ndjeu se duhej të vepronte. Ai u afrua arkivolit dhe zgjati dorën drejt zarfit, por përpara se të arrinte ta kapte, një lëvizje e papritur e ndali. Mentori, kushëriri I tyre, lëvizi përpara me një vrull të fshehur deri atë çast. Syt I shkëlqenin nga paniku dhe fytyra I ishte mbuluar nga djersa. Jo, bërtiti ai me një zë që dridhej. Mos e hapni atë zarf. Është thjesht një letër pa rëndësi. Ky reagim I papritur ndezi edhe më shumë kureshtjen e të gjithëve. Fjalët e tij, në vend që të shuajnë dyshimin, e rritën si zjarr mbi kashë. Teuta tunte kokën me ngadalë, syt I kishte të ngulur tek mentori. Gjithmonë e kam ditur, tha ajo me një ton që të ngurtësonte. Gjithmonë kam dyshuar se ti fshije diçka. Turma nisi të përshpëriste më fort, disa duke u afruar, disa duke u tërhequr pas. Atmosfera ishte bërë aq e rëndë sa dukej sikur oksigjeni mungonte. Ajri u kthye në një mur që të shtrëngonte kraharorin. Mentori u përpoq të afrohej më shumë, duke zgjatur dorën drejt arkivolit, por para se ta prekte zarfin, Iliri e shtyu me forcë. Qëndro larg, tha ai me një zë që I ngjante britmës. Çfarë I bëre vëllait tim? Çfarë po fshe? Syt e tij ishin të kuq nga tensioni, trupi I dridhej, por duart I qëndruan të forta duke e ndaluar kushëririn. Luljeta shpërtheu në të qarë, duke e mbajtur fytyrën me duar. Ajo e kuptoi se nuk kishte më rrugë kthimi. Çfarëdo që fshihej brenda atij zarfi, do të dilte në dritë, dhe me këtë të vërtetë do të riktheheshin plagë të vjetra që as koha dhe as heshtja nuk I kishin shëruar. Atë Marku ngriti kryqin edhe një herë, por këtë herë nuk foli. Ai vetëm e mbajti lart, sikur të donte të ndalte një furtunë që po vinte. Syt e tij ishin të lagur, shpirti I tronditur. Ai e kuptonte se kjo nuk ishte më çështje lutjesh, por çështje të së kaluarës që kërkonte të zbulohej. Dhe në atë moment, Iliri e ndjeu me gjithë qenien e tij, nuk ishte thjesht një zarf. Ishte një thirrje nga e kaluara. Një e kaluar që nuk kishte vdekur kurrë, por vetëm ishte fshehur. Një e kaluar që tani ishte kthyer për të kërkuar hak. Duart e luljetës dridheshin sikur të ishin gjethe nën erën e fortë të dimrit. Turma prapa saj rënkonte, disa përshpëritnin lutje, të tjerë murmuritnin mallkime.
Arkivoli, që pak më parë ishte bërë skene të pamundurës, tashmë ishte qendra e një tensioni që nuk linte hapësirë për frymëmarrje. Zarfi qëndronte ende në dorën e Arbenit dhe për një çast, askush nuk lëvizi. Pastaj, Luljeta ngriti dorën e saj të lodhur dhe, mes britmave të ulta e pshertimave të frikësuara, ja tërhoqi lehtësisht zarfin trupit të ftohtë. Zarfi i njomur nga djersa e saj dhe nga lotët që i binin mbi të, dukej sikur diqte në pëllëmbën e saj. Gjithkush e ndjente që ajo letër nuk ishte e zakonshme. Ishte një thikë që do të çante heshtjen dhe do të nxirrte plagë të vjetra. Luljeta e mbajti pranë gjoksit, sikur të ishte gjëja më e shtrenjtë dhe më e tmerrshme njëkohësisht. Iliri ju afrua, duke i vendosur dorën mbi supë, hape, pëshpëriti me zë të prerë. E vërteta s'mund të qëndrojë më e mbyllur. Turma u shty edhe më pranë, sytë e të gjithëve të ngulur mbi Luljetën. Edhe atë Marku e uli librin e tij, duke pritur, dhe atëherë, me duar që i dridheshin pa kontroll, ajo çau skajin e zarfit. Zhurma e letrës që çahej jehonte si britm në atë dhomë të vogël. Brenda ishte një letër e shkruar me dorën e njohur të burrit të saj, Petritit. Boja e zbeth, shkrimi i ngatëruar i tregonin qartë vitet e gjata që kishte kaluar e mbyllur. Luljeta filloi ta lexonte me zë të lartë, por zëri i saj theu dhomën në copa. Bit e mi, nisi letra. Nëse kjo letër gjendet ndonjëherë, dijeni se vdekja e shtëpisë son nuk erdhi rastësisht. Nuk ishte fati, por tradhtia. Borxhet e mia, të lidhura me njerëz që kur nuk duhej t'u besoja, na lanë në mëshirën e një shtrëngimi të heshtur. Dhe brenda kësaj tradhtie, një emër u bë gur mbi shpatullat tona, mentori. Sytë e turmës u kthyen menjëherë tek kushëriri që deri atë çast mundoi të mbetej në hije. Fytyra e tij u bë e zbetë, buzët ju hapën, por asnjë fjalë nuk i doli. Djersa i rrifte në përfaqe. Janë gënjeshtra, bërtiti më në fund. Janë shpifje, letra e një të marrë që nuk dinte të menaxhonte jetën e vet. Por letra vazhdonte. Luljeta e lexoi, edhe pse duart e saj dridheshin. Fjalët e Petritit flisnin për borxhe të rënda që kishin kaluar në duart e mentorit, për pasuri të vjedhura në mënyrë të fshehtë, për një tradhti që kishte ndarë gjakun e një familjeje. Çdo rresht rëndonte mbi dhomë, sikur muret e asaj shtëpie të shndërroheshin në dëshmitar të një historie që kishte qenë gjithmonë aty, por askush nuk kishte guxuar ta thoshte. Teuta, që rinte pranë, tunte kokën me ngadalë. Gjithmonë e kam ndjer, tha ajo. Gjithmonë kam parë diçka të errët në sytë e tij. Zëri i saj e theu më tej turmën. Pëshpëritjet u kthyen në akuza të hapura. Disa filluan të bërtisnin emrin e mentorit, të tjerë e shikonin me neveri. Iliri u kthye menjëherë drejt tij, sytë i shkëlqenin nga zemërimi. Çfarë i bëre vëllait tim? Pyeti me një zë që s'linte hapësirë për shmangje. Çfarë fshehe gjithë këto vite? Duart e tij u shtrënguan në grushta dhe fryma i ngrihej e zbriste si dallgë e fortë. Mentori, i futur në qoshe, ngriti duart në ajër. Nuk keni prova, tha me një zë që e tradhtonte. Një letër e vjetër s'do të thot asgjë. Por zëri i tij nuk pati forcë. Ai dukej më shumë si një fëmijë i kapur në faj se sa një burr që mbronte pa fajsinë. Atmosfera në dhomë u rëndua aq shumë, sa edhe flaka e qirinjve u duk sikur u shua për një çast. Njerëzit u afruan më shumë, disa me sy të mbushur me lot, të tjerë me fytyra të ngrira nga frika. Çdo frym u bë barë. Dhe mes atij kaosi të heshtur, Iliri shtrëngoi dorën e nënës mbi letër. Kjo nuk u shfaq rastësisht, tha ai me një qetësi të ftohtë. Ky është gjaku ynë që po kërkon drejtësi. Britmat e përziera me pëshpëritje e mbushën dhomën. Turma e ndjente se asgjë nuk do të ishte më si më parë. Letra nuk ishte thjesht dëshmi, ishte një dritare drejt një bote të errët që tani nuk kishte më ku të fshihej. Dhe zëri i Petritit, i shkruar vite më parë, ishte bërë më i fortë se zëri i çdo të gjalli aty. Në atë atmosferë ku çdo njeri ndjente peshën e dhimbjes, ndodhi ajo që askush nuk do ta kishte besuar. Arkivoli i drund, ku ishte shtrirë trupi i Arbenit, filloi të dridhej lehtësisht. Zhurma e drurit që kërciti u përhap në ajër, sikur të ishte një thyrje e vetë heshtjes së rëndë. Në fillim u duk si një lëvizje e vogël, si një iluzion i trurit të lodhur nga dhimbja e njerëzve, por pastaj u bë e pamohueshme. Trupi i Arbenit, i vdekur prej ditësh, u ngrit ngadalë. Një ftohtësi e mbret pushtoi dhomën. Luljeta, nëna e tij, lëshoi një rënkim të fortë dhe u përkul, duke e humbur vetdijen për çast. Ajo u rrëzua në dy sheme, ndërsa gratë përreth saj nxituan ta mbajnë.
Iliri, vëllai I vogël I Arbenit, mbeti I ngurtësuar në vend. Syt ju hapën, djersa I mbuloi ballin dhe duart I dridheshin aq shumë sa mezi po I mbante të shtrënguara në gjunjë. Në anën tjetër të dhomës, Atmarku, prifti I fshatit, u tërhoq një hap prapa, duke shtrënguar kryqin që mbante në duar, sikur të kishte parë një demon e jo ringjalljen e një njeriu. Teuta, fqinja e moshuar që gjithmonë ishte e para në çdo ngjarje të fshatit, lëshoi një ulërim të fortë që përçau ajrin, o Zot I madh. Por askush nuk lëvizi më. Të gjithë mbetën të shtangur, syt ngulur në trupin e Arbenit. Ai qëndronte ulur mbi arkivol, fytyra e zbeth si hiri, sytë e gjysmë mbyllur, buzët e plasaritura. Dhe, për te gjithë absurditetit të asaj pamjeje, kishte një detaj që I bënte të gjithëve të dridheshin edhe më shumë. Në dorën e tij të ngurtë, Arbeni mbante një zarf të zhubrosur, sikur e kishte marrë me vete nga bota e të vdekurve. Është gjallë? Një zë I ngjirur që askush nuk e dalloi nga kush erdhi, prishi heshtjen e rëndë. Fjalët e thjeshta mjaftuan që turma të shpërthente në pëshpëritje të frikshme. Iliri, I mbërthyer nga tmerri, ndjente trupin të tradhtonte. Zemra I rrite si të donte t'i çahej gjoksi, frymëmarrja ju rëndua, sikur ajri të ishte bërë plumb. Djersët I rridhnin në përqaf e duar, ndërsa këmbët I dridheshin aq shumë sa mezi qëndronin. Ai nuk e kuptonte nëse duhet t'i afrohej vëllait të tij apo të ikte sa më larg. Gjithçka rreth tij kishte humbur kuptimin. Teuta, me një guxim të çuditshëm, tha me zë të lartë, kjo është një mrekulli. Zoti e solli përsëri mes nesh. Por zëri I saj nuk solli ngushëllim, përkundrazi, ngjalli edhe më shumë panik. Njerëzit e tjerë filluan të shikonin njëri tjetrin me frikë, sikur të kërkonin një shpjegim që askush nuk e kishte. Atmarku, duke u përpjekur të ruaj autoritetin e tij, ngriti kryqin dhe filloi të shqiptonte lutje të zëshme, por edhe ai e kishte zërin të thyer nga frika. Përballë syve të tij nuk ishte thjesht një kufom që lëvizi, por një mister I cili binte ndesh me çdo gjë që ai kishte predikuar për jetën dhe vdekjen. Lulieta, që kishte filluar të rimerte veten, ngriti syt drejt arkivolit. Sytë e saj u zgjeruan kur pa zarfin në dorën e Arbenit. Një zarf I verdhëruar, I shtypur, që dukej se kishte kaluar kohë të gjatë nën peshën e harresës. Zemra e saj sikur u shpon nga një ndjesi e thellë e njohjes. E dinte që ky zarf nuk ishte thjesht një copë letre, ishte diçka më e madhe, diçka e lidhur me familjen, me të kaluarën që kishte tentuar gjithmonë të harronte. Çfarë është ajo në dorën e tij? Iliri më në fund foli, zëri I tij I ngjirur nga frika dhe kureshtja. Askush nuk u përgjigj. Por të gjithë e pan zarfin sikur ai të kishte marrë dritë vet, duke tërhequr sytë e secilit në dhomë. Tensioni u bë aq I madh sa dukej se edhe muret e dhomës po dridheshin. Pshertima, murmurima, hapa të hezituar, gjithçka u shndërrua në një korë të çoroditur frike. Arbeni nuk fliste, nuk lëvizte më shumë, por duart e tij nuk lëshonin zarfin. Iliri ndjeu një lidhje të çuditshme në atë çast. Sikur vëllai I tij nuk ishte kthyer për të jetuar sërish, por për të lënë diçka prapa. Sikur e gjithë kjo nuk ishte mrekulli, por një mesazh. Një dorëzim I fundit. Një e vërtetë që duhej zbuluar. Ai e ndjeu këtë me çdo qelisë të trupit të vet. Ky zarf nuk kishte ardhur rastësisht në duart e Arbenit. Dhe fakti që ai e mbante ngulur fort edhe pas vdekjes e bënte më të tmerrshme e njëkohësisht më të rëndësishme se çdo gjë tjetër. Në dhomë, askush nuk guxoi të fliste më. Të gjithë prisnin një lëvizje, një shpjegim, një shenjë, por gjithçka që ndodhi ishte heshtja, një heshtje që rëndonte sigur mbi shpirtrat e tyre. Dhe pastaj, sikur një forcë e padukshme ta kishte diktuar, fjalia e fundit ra mbi mendjen e Ilirit si një e vërtet e pathënë. Heshtja e dhomës pas ngritjes së trupit të Arbenit ishte më e zhurmshme se çdo britm. Ajri që më parë ishte I mbushur me murmuritje lutjesh, tani u bë një boshllëk I frikshëm, sikur koha kishte ndalur. Qirinjt vazhdonin të digjeshin, por flaka e tyre lëkundej nervozisht, duke hedhur hije të gjata mbi fytyrat e njerëzve. Çdo frymëmarrje duke e ndaluar, çdo sy ngulur tek arkivoli, tek trupi I ngritur, tek zarfi që ende qëndronte I shtrënguar në dorën e ftohtë të Arbenit. Lulieta, e zverdhur si letër, mbeti gjysmë e përkulur në krahët e dy grave që përpiqeshin ta ngrinin. Sytë e saj nuk lëviznin nga zarfi. Kishte një peshë në gjoks që I bënte frymëmarrjen e saj të shkurtër dhe të ngjirur. Nuk dinte nëse duhej të lutej, të qante apo të bërtiste. Iliri, në krahun tjetër të dhomës, rinte I ngurtë si shtyllë.
Balli i tij shkëlqente nga djersa dhe sytë i ishin ngulur aq fort tek dora e vëllait, sa dukej sikur donte ta zhbironte atë copë letre me shikim. Pëshpëritjet filluan të përhapen mes njerëzve. Disa pyesnin nëse Arbeni kishte vërtet ringjallur, të tjerë pëshpëritnin se kjo ishte një shenjë e mallkimit. Një grua e moshuar u mbështet tek muri duke bërë kryqin, ndërsa një burr tunte kokën me mosbesim. Por askush nuk guxoi t'i afrohej trupit. Të gjithë prisnin që dikush tjetër të bënte hapin e parë. Shikimet kryqëzoheshin, të mbushura me frikë dhe kureshtje. Lulieta ngriti syt nga djali i saj dhe i takoi ato të Ilirit. Në ato sy kishte një pyetje të paformuluar, çfarë po ndodh? Por Iliri nuk dinte përgjigje. Pastaj, një tjetër palë sysh u futën mes tyre, mentori, kushëriri që deri në atë moment kishte heshtur. Ai shmangu menjëherë kontaktin me ta, duke ulur kokën sikur të kishte frikë të shihej brenda shpirtit të tij. Ky gjest i thjesht ndezi një dyshim të ftohtë në zemrën e Ilirit. Është mrekulli, tha Teuta me zë të dridhur, duke e thyer heshtjen. Zoti na tregoi fuqinë e tij. Ajo fliste sikur donte t'i jepte kuptim asaj që ndodhi, por zëri i saj nuk solli ngushëllim. Përkundrazi, tensioni u trash edhe më shumë. Të tjerët filluan të pëshpërisnin më fort, disa duke tundur kokën, disa duke u tërhequr pas, të bindur se kjo nuk ishte vepër e Zotit, por diçka më e errët. Sytë e Ilirit u kthyen sërish te zarfi. Një zarf i thjesht, i zhubrosur, i ngjyrës së verdhë të plasaritur, por që tani kishte marrë një peshë të papërshkrueshme. Ai ndjente se brenda tij fshihej diçka që do të ndryshonte gjithçka. Nuk ishte thjesht një letër, ishte një gurthemeli që mbante të fshehta të vjetra, të cilat tani kërcënonin të shkatëronin gjithçka që ata dinin për familjen e tyre. Iliri shtrëngoi grushtet, përpiqej ta mbante veten, por zemra i rrite fort. Kishte një zë të brendshëm që i pëshpëriste se ky zarf nuk duhej hapur aty, jo përpara të gjithëve, por njëkohësisht e dinte se nuk kishte më kthim prapa. Një djers e ftohtë ju rrokullis në qafë, duke ia shtuar ndjesinë e një peshe që ia shtrëngonte kraharorin. Teuta ndërkohë u afrua pak më shumë, duke shtrënguar shallin e saj mbi shpatulla. Sytë e saj u zgjeruan kur pa zarfin. Një rënkim i lehtë i shpëtoi nga buzët, unë e njoh atë, e kam parë shumë vite më parë, fjalët e saj ranë në dhomë si gur mbi ujë të qetë, duke krijuar valë të panjohura. Njerëzit filluan të pëshpërisnin edhe më me ngulm, duke u shtyr lehtë njëri tjetrin për të parë më mirë. Mentori, që deri atë çast rrinte i heshtur, u zverdh. Ai uli sytë dhe shtrëngoi duart e tij pas shpinës. Një njoll djers ju shfaq mbi ballë, edhe pse dhoma ishte e ftohtë. Duke i qartë që ai po mundohej të mos bie në sy, por pikërisht kjo e bënte më të dyshim. Atë Marku përpiqej të rifillonte lutjet duke ngritur librin e tij të shenjtë, por fjalët i dilnin të zbehta, pa forcë. Sikur edhe ai të ishte ngërthyer nga dyshimi. Nuk dinte nëse duhet ta shpallte këtë ngjarje një shenjë hyjnore apo një tundim të errët. Njerëzit e ndjen këtë hezitim dhe frika u thellua më tej. Iliri ndjeu se tensioni e kishte kapluar gjithë trupin. Kishte përshtypjen sikur muret po afroheshin, sikur dhoma po bëhej më e ngushtë dhe ajri më i rëndë. Çdo shikim, çdo këshertim, çdo lëvizje e vogël rëndonte mbi supet e tij si një barë e padukshme. Ai donte të thërriste, të kërkonte shpjegime, por fjala i ishte tharë në gryg. Në atë moment, si një rrufe e brendshme, kuptoi diçka. Zarfi nuk ishte thjesht një kujtim, një letër e harruar. Ai ishte çelësi i një sekreti që kishte qenë gjithmonë aty, i fshehur nën sipërfaqe, dhe tani kishte ardhur për t'u zbuluar. Dhe sekreti nuk ishte i vogël, ishte diçka që mund të shkatëronte gjithë themelet e familjes së tyre. Ai u betua me vete, ndërsa shikonte sytë e turbulluar të nënës, fytyrën e tensionuar të mentorit dhe ulërimën e heshtur të turmës. Një gjë ishte e qartë, nga ai zarf nuk kishte më kthim. Lutjet e prishura dhe zërat e çoroditur të turmës nuk u shuan më. Çdo njeri qëndronte i mbërthyer nga fjala e letrës, por edhe i shtyr nga një nevojë e brendshme për të folur. Njëra pas tjetrës, historitë nisën të dalin si gur nga një digë që ishte krisur. Një burr i moshuar, mik i afërt i Petritit, tha se vite më parë kishte parë mentorin të hynte natën në shtëpinë e tyre me çelësa që s'duhej t'i kishte. Një grua tjetër u betua se e kishte dëgjuar burrin e saj duke folur për pasuri të zhdukura që përfundonin gjithmonë në duart e tij. Emri i mentorit filloi të lidhej me fatkeqësi të tjera, vdekje të papritura, borxhe që kishin shkatëruar familje. Turma nuk fliste më vetëm për Petritin e Arbenin, por për një model të fshehur, një varg tradhtish që shtrihej në vite.
Zarfi, i vendosur mbi arkivol, nuk ishte më një copë letre, ishte bërë simboli i mashtrimit që kishte helmuar jo vetëm një familje, por gjithë fshatin. Rosa, shërbyesja e vjetër që rinte në qoshe e harruar, u ngrit në këmbë. Fytyra i ishte rrudhur nga vitet, por zëri i saj kishte forcë. Unë kam parë, tha ajo me qartësi, kam parë se si mentori manipuloi pasurinë e Petritit. E kam heshtur nga frika, por tani nuk mundem më. Turma shpërtheu në murmuritje të forta, dhe për herë të parë, akuzat u than hapur, pa frikë. Mentori u tërhoq pas, sytë e tij të lëshonin një ndriçim të errët. Nuk kishte më ku të fshihej. Fjalët e Rosës kishin thyer mbrojtjen e fundit. Dhe Iliri, duke u ngritur mbi turm, tha me një zë që e prishi ajrin, mjaft heshtje. Sot çdo gjë del në shesh. Një çast i ri tronditje era mbi dhomën e varrimit kur dora e ftohtë e Arbenit, që kishte qëndruar e ngurtë gjithë kohën, lëshoi papritur një tingull të rëndë. Diçka ra mbi arkivol, një qelës i ndryshkur, i vogël, por i mbushur me mister. Sytë e të gjithëve u ngulitën mbi të, dhe një heshtje tjetër, më e fortë se e para, mbuloi turmën. Lulieta e njohu menjëherë. Ky është qelësi i Bodrumit, pëshpëriti, duke vënë dorën mbi gojë. Për vite të tëra, ai Bodrum kishte qëndruar i mbyllur, i ndaluar, dhe askush nuk kishte guxuar të hynte. Tani, në këtë moment, dukej sikur vetë Arbeni po i udhëzonte drejt asaj që ishte mbajtur e fshehtë. Iliri e mori qelësin me dorë të sigurt, edhe pse e gjithë turma e ndiqte me sy të ngurtë. Hapi derën e Bodrumit dhe një erë e rënd lagështie përplasi dhomën. Brenda, kutitë e vjetra ishin të grumbulluara njëra mbi tjetrën. Ai hapi njërin prej tyre dhe gjeti letra, dokumente, shënime, madje edhe kontrata të firmosura nga Petriti dhe mentori. Provat ishin të qarta, Arbeni nuk kishte vdekur rastësisht. Kishte qenë viktimë e një tradhtie për të mbuluar gjurmën. Lulieta ra përsëri pa ndjenja nga tronditja, ndërsa turma shpërtheu në britma. Mentori, i mbajtur në qoshe, shpërtheu në furi, duke u përpjekur të sulmonte Ilirin, por njerëzit e pranishëm e ndaluan me forcë. Familja po shembej para syve të gjithëve, dhe e vërteta, e padurueshme dhe shkatëruese, nuk mund të mohojë më. Dhoma e vogël e fshatit nuk mbante më asnjë zë lutjeje. Pas shpërthimit të së vërtetës, gjithçka kishte mbetur si një rënoj shpirtrash. Iliri, me fytyrën e lodhur dhe sytë e përflakur nga lotët, mori nënën e tij në krah. Lulieta ende dridhej, e lodhur nga tronditjet, por fytyra e saj e zbet mbante shenjën e një nën që kishte parë më shumë se sa mund të duronte. Pa e kthyer kokën pas, ai nisi të ecë drejt derës, duke e nxjerrë ngadalë nga dhoma ku gjithçka ishte thyer. Mentori mbeti i gozhduar pranë murit, i rrethuar nga burrat e fshatit. Ai nuk fliste më, fytyra i ishte bërë e bardhë si gëlqere dhe duart i dridheshin. Ishte i mundur, jo vetëm nga provat që rëndonin mbi të, por edhe nga urrejtja e heshtur e syve që e përçanin si thika. Ai nuk kishte më vend ku të fshihej, as fjalë që ta shpëtonin. Atë marku qëndronte në mes të dhomës, i përkulur, pa forcë për të thënë asnjë lutje. Heshtja e tij ishte pranim, një dorëzim i hidhur para një të vërtete që e kishte tejkaluar edhe fen. Njerëzit e pranishëm u shpërndan ngadalë, disa me lodh në sy, të tjerë me zemërim në buzë, por të gjithë me peshën e një dite që nuk do të harrohej kurrë. Mbi arkivol, zarfi i hapur dhe qelësi i ndryshkur mbetën si dy dëshmitar të heshtur. Një qiri u shua vetë, duke lënë gjysmërësirë. Iliri, para se të dilte, u kthye dhe bëri gjestin e fundit, mbuloi trupin e Arbenit me zarfin, sikur t'i kthente më në fund paqen. Një frymë çlirimi kaloi mbi dhomë dhe njerëzit e ndjenë sikur për herë të parë, shpirti i tij u qetësua.